Ndërsa Britania përgatitet për kurorëzimin e mbretit Charles më 6 maj, bandat muzikore janë drejt përfundimit të provave. Në Brixton, e cila ka një popullsi të madhe afrikane, parada në rrugë do të drejtohet nga orkestra lokale. Një përfaqësues I grupit pranon se kanë ndjenja të përzira, nëse janë gati për të kapërcyer këtë gjendje shpirtërore. There will be a lot of different communities and I think that with Do të ketë shumë komunitete të ndryshme dhe unë mendoj se me gamën e gjerë të rrymave që ne thellojmë në aspektin e muzikës, për disa njerëz mund të ketë një shkëputje të lehtë për sa I përket ngjarjes aktuale dhe ndoshta edhe historisë, por unë mendoj se me muzikën mund të gjendet një lloj lidhjeje. With music there can be that sort of connections. Restoranti South Hall I Londres njihet si ndje e vogël. Këtu shumë nga organizimet ka një temë kulinarie, ku një restorant lokal është veçanërisht I lumtur për të festuar kurorëzimin e një ish klienti. That is the greatness of Kjo është madhështia e mbretit, I cili në të vërtetë të dëgjon, që dëshiron të di se nga ke ardhur, a je I lumtur, apo e bën punën mirë, unë mendoj se ai është mbreti I popullit. So, I think he is the people's king. Festimet janë planifikuar në të gjithë vendin, por rritja e nivelit të varfërisë dhe kriza e kostos së jetesës po minojnë atmosferën e ceremonisë. Shumë shpresojnë se të paktën moti britanik do të jetë I mirë.